Hovinjer tha se beson se ura përfundimisht do të duhet të hapet për qarkullim të automjeteve dhe kjo gjë, si që tha ai, ishte pjesë e dialogut të lecuar nga Bashkimi Evropian. Ai thot t'i ketë kërkuar qeverisë që të mos vazhdoi me këtë çështje tash për tash dhe për këtë, si që tha ai, e ka në bërë vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por njëtë në linjë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si pas Hovinjer, kanë qenë edhe vendet e shteteve të Kuintit, që ishin bashkë në një takim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, lidhur me këtë çështje. Hovinjer thot se arsyeja pse kërkon këtë, është se besojnë se ka rrezik të një mend që lidhet me një veprim të tillë tani, si dhe besojnë se ky rrezik shton kërcënimin e mundshëm për dhunë dhe probleme të tjera, si për komunitetin lokal, ashtu edhe për ushtarët e NATO-s, përfshirë ushtarët amerikanë të cilët po punojnë për të ofruar paqe dhe siguri në Kosovë. Hovinjer për Radio Evropa e Lirë shoj se i marrin shumë seriozisht veprimet që mund të ndikojnë në sigurinë e ushtarëve amerikanë që punojnë për të mbështetur Kosovën. Mëtej Hovinjer tha se kërkesa e Shteteve të Bashkuara të Amerikës drejtuar qeverisë së Kosovës është të mos ndërmarrin këtë veprim tani dhe të punojnë me ta. Ai ka thënë gjithashtu se kanë vlerësim se mund të ketë dhunë që sipas tij kjo gjë është reale, teksa shtoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të interesuar që në këtë çast ushtarët amerikanë të përballen me rrezik shtesë për këtë çështje. Sigurisht këto